Zonja dhe zotrin, përshëndetje, juftë të ndishtë në edicionin informativ të lajmeve këtu në Alpo Televizion. Johan Ndis, i ngarkuar i në pun i ambasatës Suedis në Shqipëri, ka deklaruar nga Gjirokastës se sistemi drejtësis ka nevoj për ndryshime radikale. Në fjallën e ti, Ndisi tha se sistemi drejtësis bën diferencime mes të pasurve dhe të varfërve. Suedia është mbështetëse e madhe e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Kështu ka deklaruar i ngarkuari me puni ambasadës së Suedis në vendin ton, Johan Ndis. Si pas ti, Suedia mbështet Shqipërin me një financim prej 9 milion eurosh në vit, pasi në këtë mënyrë shihet e ardhmja e këtij vendi në familjen europiane. Si pas raportit të Këshillit Evropian, reforma në sistemin e drejtësis ka nevoj për ndryshime radikale. Në rrugën drejt bashkimit Evropian, Shqipëria ka nevoj për një sistem drejtësie që të jetë i drejt, i besueshëm dhe transparent. Aktualisht nuk janë të gjithë të barabartë para ligjit. Sistemi i drejtësisë bën diferencën mes të pasurve dhe të varfërve, mes atyre që kanë lidhje politike ose jo, dhe midis atyre që kanë ose jo njohje me prokurorët dhe gjyqtarët. Sistemi i ri duhet të mundësoj mos korruptimin e gjyqtarëve dhe të mos ketë persona të paprekshëm. Deri tani është bërë punë e madhe me reformën e gjyqësorit, por projekt ligjit e reformës duhet të jenë të plota, pasi nga kjo reformë përcaktohet procesi integrimit të Shqipërisë drejt bashkimit Evropian. Në tryezën e sotme të organizuar në Gjirokastër me temë konsultimi publik të paketës së ndryshimeve përfshir Euralius, ky fundit ka nisur një proces vlerësimi të gjyqtarëve dhe prokurorëve në të gjitha shkallët e gjyqësorit në Shqipëri. Për përfaqësuesin e Euralius, Rainer Deville, shqiptarët duhet ta kuptojnë se standardet ndërkombëtare janë shumë më të komplikuara se titujt në gazeta. Gjyqtarët dhe prokurorët meritojnë të kenë një status të tyre, sigurime shoqërore dhe shëndetësore të mira, pension, dhe është pikërisht kjo që po diskutojmë me termat jo të reformës kushtetuese, por të implementimit më të mirë të ligjit. I gjithë procesi është më i gjatë dhe më i komplikuar dhe vështirë të përmblidhet me një fjali apo kohë gazete, është shprehur Deville. Tryeza e sotme ishte organizuar nga grupi ekspertëve të nivelit të lartë të Komisionit të Posaçëm Parlamentar për reformën në drejtësi. Banorët e lagjes punëtore janë ankuar sot për kushtet e vështira dhe jashtë normave të jetesës në lagjen e tyre. Ata shprehen se bashkia dhe institucionet e tjera në qytet i kanë braktisur ata duke i lënë të punojnë me mbeturinave e ujrave të zeza. Banorët e lagjes punëtore në Gjirokastër janë ankuar ditën e sotme për kushtet në të cilat jetojnë. Ata kanë pohuar se gjatë stinës së dimrit, të kalosh në këtë rrugë që po shihni të inkuadruar në ekran, duhet të marrësh parasysh edhe rreziqet. Pasi shumë persona, edhe fëmijë të vegjël, banorë të kësaj lagjeje, kanë rënë duke rrezikuar jetën për shkak të infrastrukturës së dobët, por edhe mungesës së mirëmbajtjes nga ana e shërbimit komunal. Me një letër, banorë të kësaj lagjeje janë ankuar pranë institucionit të bashkisë, por edhe pse kanë kaluar më shumë se 15 ditë, asnjë veprim nuk është parë në teren. Përveç rrugës së keqe, banorët ankohen edhe për ujrat e zeza, që sidomos gjatë stinës së verës, bën shkak i përhapjes së sëmundjeve. E përveç këtyre, shërbimi komunal është kritikuar prej tyre, pasi në lagjet sekondare nuk vijnë asnjëherë për të pastruar, deklarojnë ata. Mbeturinat kanë pushtuar gjithë lagjen dhe kanë depurtuar madje edhe në banesat e tyre. Me çfarë përballeni sot? Problemi i komunitetit tonë, i lagjes tonë, i pelgut tonë, i gjithë zonës tonë, janë dy problemet më dhaja. E para është ujrat e zeza që dalin në rrëz të këti mori, edhe këtu rezikohet gjatë gjithë dimrit ngrinë, edhe rezikohet, janë rëzuar njerëzit, edhe kanë thyer dhe këmbët edhe këtu. Plus një maqinë që ka vajtur ka shkarë, ka dalë në prua. Ky është problemi parë dhe më i vështiri, plus që edhe sëmundjet që shfaqen nga kjo ujrat në problemi ujrat e zeza. Problemi i dytë është problemi i grumullimit të inerteve si rezultat i shirave të mëdhaja. Shirat mëdhaja që kanë. Umblodhëm si pjesëtar të lagjes, i grumullohem në një vend, dhe si që shikoni, janë aktualisht pa hequr këtu. Jemi janë kuar. Në radhë parë kemi thënë kryetare së bashkisë. Të zonja Zamira kemi vajtur, nuk e kemi gjetur, kemi vajtë një grupë njerëzish, edhe ja kemi lënë me shkrim, e kemi bërë atë kërkesën tonë me shkrim. Sa ko ka që kemi bërë këtë kërkesën? Ka një 15 ditë, 15 ditë, 20 ditë që kemi bërë kërkesën. Edhe përgjigja është zero. Kemi vajtur përsëri. Përsëri dhe kemi takuar bides në rrugë, jo nën kryetarin, zotin Rajer Musho, edhe i tjerë. Dhe tha që do vim të shikojmë aktualisht, do vim të shojmë atje, të gëndi. Prit e s'ka dhe përfundimi është, kemi rënë, këmbanat ka rënë në veshë shurdër, ka rënë në veshë. U detiruam të themi juve, se juve ndoshta do të akryrim, ndoshta do të aqoni dhe në fund atë kërkes të këtyre banorve.
këto janë shqetësimet tona, këto janë dy problemet që janë shumë shumë hadhore për ne. Ju lutemi shumë, i kemi thënë dhe Bertishanës. Edhe Bertishanës i kemi thënë që hajde ta heqësh, jo ke makina, jo s'ke makina, më thënë, jo justifikime. Vin kanë ardhur ndonjëherë shërbimet komunale të bëjnë pastrimin e ujrave të zeza? Në këtë zonë, në këtë zonë, në këtë zonë absolutisht jo. Vetëm atje poshtë, poshtë dyqanit atje se këtu. Fal, po kosha keni ku jeni me turinën? Na si vën këtu skambi, vetëm kosha është vetëm në anë rrugës. Absolutisht jo. Absolutisht jo. Kërkojmë kosha. Sepse po të më vinë kosha këtu është një gjë që nuk s'ka problem. S'ka problem. Po të më vinë kosha këtu nuk as qasë të rifare që të vinë të heqin, ku ata kusin të bëjnë një pastrim të vogël. Vjen komunalia, vjen ata punëtorët, vjen deri tek katërdhëmi poshtë, me fjalë që shikohet në xhadia dhe këtë e lart. Neve s'kem parë në njëherë që e paguajmë. Absolutisht. E paguajmë bashkinë, të gjitha taksat i paguajmë. Po, të gjitha. Edhe urdhëse se çfarë po bëhet këtu një sikur jemi në një shkretë të tirë. Me ndriçimin çfarë? Keni probleme me ndriçimin gjatë natës? Ndriçimi gjatë natës është në rregull, nuk ka probleme me ndriçimin. Ato tre drita që janë ashtu. Po ama shikoj se ç'bëhet këtu. Si? Merë që janë deri aty shoku. Merë që janë deri. Kemi dhe tubë të çara. Kemi një gjë që kemi dhe tubë të çara duhet aty dhe ata përsëris kanë ardhur. Ka ardhur njëri, kanë dërguar një atë. E ka hapur dere, ka ngërbuar dhe nuk e kanë zgjidhur problemi. Nuk është zgjidhur problemi ujit. Këtu është, kanë ardhur një herë, e kanë hapur, është vendi e një tubu ashtë e qarë, e lanë si që je, e të ahin rjedhë ujit, edhe merë 4.000 më të poshtë. E. Nuk e marrë veshën me këtë bashki, si e para dhe kjo që më vendosë aktualisht tani. E, nuk kemë parë një punëtor të qepit këtë alertë të bëjë një pastrim, të bëjë një regullim. Ska mjetë e. Këto kemi një. Ati e poshë prape ke ati poshë, projnë, që duhet pastruar. Janë që nuk janë vënë, fare vetën që kemi bënë vetë me kratë tonë. Qenë bësirdëk, është një qenë bësirdëk që s'poj marim vesh. Kemi fëmijët, rruga të imagino. Kjo është për të ecur me pupa, me patiqe, si i thonë këtu, kur qojnë fëmijë për në shkollë në dimë. Të vishë tjesh kuroziteti të shikosh. I marim fëmijë, bemi 10 veta, dorë për dorë, kalojmë anës murit. Më këtonë pistëk u pistëk, behar, bier, qëllë për sirdëk. Që të thomi më, kemi lajmë ruar, për t'i hequr këto pistëk gje këtu, për ata atje, dërë tani, asgjë. Se që mund të betë me vonë. Edhe pse janë taksa pagues, asnjë prej shërbimeve që paguajnë nuk jo ofrohet banorëve të lagjes punëtore. Me shpresën se do të zgjidhet diçka, ata kërkojnë që bashkia e qytetit dhe institucionet e tjera mos ta lënë në arrest këtë lagje. Për të nxitur shoqërinë civile si dhe OJF-t në qarkun e gjirokastës për pjesëmarrje në vendimet e rëndësishme, Komisioneri i Avokatit të Popullit ka zhvilluar sot një takim mbi tematikat aktuale të vendit tonë. Arben Shkëmbi, komisioner pranë institucionit të Avokatit të Popullit, ka zhvilluar sot një takim me shoqërinë civile dhe OJF-t që janë prezente në gjirokastër. Ky takim u zhvillua me qëllim nxitjen e shoqërisë civile për pjesëmarrje më të gjerë në vendimarrje të rëndësishme. Problemet me pronën, punësimi, reforma në drejtësi e të tjerë janë disa nga problematikat që shqetësojnë sot qytetarët shqiptar. Avokati i popullit ka theksuar Shkëmbi ka mbajtur një qëndrim në lidhje edhe me draftet aktuale të punësimit, që sipas këtij institucioni, ky draft duhet parë me kujdes. Shoqëria civile duhet të luajë rolin që i takon, është shprehur komisioneri. Po, zyra e avokatit të popullit sot ka organizuar një takim me shoqërinë civile dhe OJF-t që funksionojnë në qytetin e Gjirokastrës dhe në rrethinat përreth tij dhe qëllimi është për të nxitur frymën sociale dhe për të nxitur shoqërinë civile që të jetë më aktive në proceset që po kalon në vendi, të cilat janë nga më të rëndësishmet në historinë e kohëve që jetojmë. Po problematika kryesore ka të bëjë kryesisht me çështjet e punësimit, me problemet e përfitimit të shërbimeve nga administrata publike për qytetarët, problemet e rëndësishme që kanë të bëjnë me çështjet e pronësisë. Avokati i popullit ka mbajtur një qëndrim në lidhje me draftet aktuale që janë paraqitur në lidhje me problemet e pronësisë që ne gjykojmë që duhen parë me kujdes dhe duhen konsultuar me shoqërinë civile dhe me partë interesuara. Gjithashtu me rëndësi është për avokatën e popullit është dhe problemi reformës në sistemin e drejtësisë. Ne jemi bashkuar shqetësimin qytetar në lidhje me problemet e shumta të cilat janë evidente në sistemin tonë drejtësisë dhe kërkojmë që dhe shoqëria civile të jetë më aktive
dhe të luajë rolin që i takon në këto procese. Maturantët e gjimnazit Asim Zeneli kanë përzjedhur sot që të nderojnë e të përkujtojnë veprën e heroj të popullit Qerçi Stopulli. Pranë bustit të tij është vendosur kuror me lule, si dhe u valvit flamuri kuqezi. Në kuadër të festave të 28 e 29 nëntorit, maturantët e gjimnazit Asim Zeneli kishin përzgjedhur që përveç aktiviteteve të shumta të organizuara në shkollë, të nderonin veprën e heroit kombëtar Qerçi Stopulli. E pikërisht në bustin në sheshin që mban të njëjtin emër, maturantët kanë vendosur kuror me lule, si dhe kanë valvitur për krahti flamurin kuqezi. Ata së bashku me mësuesen kanë vlerësuar veprën e heroit, si dhe kanë uruar shqiptarët për festat. Në kuadër të festave të 28-29 nëntorit, ne maturantët e gjimnazit Asim Zeneli kemi ardhur sot këtu për të vendosur një kuror simbolike me lule, për të vlerësuar ndoshta në një farë mënyre veprën e heroit Qerçi Stopulli. Në kuadrin e festës së pavarësisë dhe qlirimit të Adheut, gjimnazi Asim Zeneli ka ndërmarrë një sër aktivitetesh, gjë që një pjesë e nxënësve janë inkuadruar në sheshin e sheshqizit me pjesëmarrjen e tyre duke vendosur kuror të një prej luftëtarëve të pavarësisë së Shqipërisë që është Qerçi Stopulli, në shënderimi për të gjithë në luftëtarët dhe përpjekjet që kanë bërë lindasit për shpallin e pavarësisë, nësa pjesa tjetër e nxënësve së bashku me mësuesit kujdestarë të tyre, pranë ambienteve të klasave të tyre, po zhvillojnë aktivitetet matematik pikërisht për këtë datë përkujtimore. E gëshetuar kjo me informacion historik në lidhje me luftën për pavarësi të rilindasve dhe të shqiptarëve në shekuj për pavarësinë e Shqipërisë, e se të krijuara nga nxënësi krijime poetike përsëri nga ana e tyre deri dhe në piktura përnder të figurave më të rëndësishme të gatshëm nxënësit përse po janë treguar të gatshëm. Më vjen mirë që ndjenja e atë dashurisë dhe patriotizmit të vihet tre tek brezi i ri, gjë që është e transmetuar edhe nëpërmjet njohurive që kanë marrë në lëndën e historisë së Shqipërisë, por dhe angazhimit të tyre faktik në këtë ditë meshi. Shpresojmë që dhe në të ardhmen kjo ndjenjë të përçohet dhe të transmetohet në brez pas brezi. Festat e 28 e 29 nëntorit shoqërohen me një val aktivitetesh nga nxënësit e shkollës në qarkun e Gjirokastrës. Zonja dhe zotrin, ka qenë gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Bashmirëpafshim.